Nuk erdi në Tiran, por është gati të zhjith konfliktin mes Rusis dhe Ukrajinës. Për mes një video mesajë, presidenti i Turqistë, Recep Tayyip Erdogan, tha sa i është gati që të rikthej palët në të e diskutimeve duke ju referuar Ukrajinës dhe Rusis. Erdogan ka rikonfirmuar rekonfirmuar mbështetjen për sigurin dhe sovranitetin territorial të shtetit të Ukrajinës dhe i shëndroj premtimit për të kontribuar në ndërtimin e Ukrajinës. Jemi gati të rikëthejmë palët në tryezën e negociatave, ashtu si që bëmë në filim të luftës në Stambol. Dua të përshëndes pjesë marsit në këtë samit, në mënyrë të veçantë, mikun tim, kreministrin e dirama dhe të gjitha taj që kanë kontributin e tyre në organizimin e këti samiti. Turqia mbështet pavarsin e Ukrajines, sigurin dhe sovrenitetin territorial. Ne pobëjmë gjithë shka të mundur që të mbrojmë të drejtat e tatarve të krymes. Ne do të marim pjesë dhe kontribuojmë për ndërtimin e shpejtë të Ukrajinës. Ne kemi bërë të gjitha për tona, ndonë sas një nuk është mjaftueshëm për të vendosur pachen. Unë vijoj që të ruaj vizionin tim për të pasur një pachet të gjatë, për të zidhur gjërat me diplomaci dhe të japim një shansë dialogut. Ne duhet të përdorim të gjitha kanale diplomatike për të arritur qëllime tona. Unë besoj në për tona të përbashkëta për të caktuar një korniz të përgjithshme të pachesë. Në parim, ne mbështesim planin me 10 pika të paqes të presidentit Zelenski. Ne gjithashtu kemi qënë mbështetës të planit të ti për të garantuar sigurinu shqimore, që plani i paqes të ketë sukses, a i duhet të përfshi të gjitha palët.